Në reze djeli sot kemi një tëftuar i cili për një pjesë të mirë mund të jetë shumë i njohur, mund të kenë edhe mikë ndoshta, duke shënë se e është një menageri njohur, por jo vetëm edhe instruktor i kërcimeve latina, shumë. po jo. <laughs> Indrit Voga, felim dirit shumë që ja. jeme ne. Felim ju e përftesën. Shumë këna ishtë si, ti ke patur uh, gogja pun në plan këtë vit, uh, shumë. dhe Pikërisht për këtë do të flasim sot. Do na tregosh ti me detaj historinë. Më ke thënë që ke udhëtuar në fillim të vitit drejt Italisë dhe data 3 prill ishte shënuar për ty. Po data 3 prill ishte sinjal që do realizohem më, më në fund sepse me pjesën profesionit, karrierës, kërcimit, menaxhimit, arrita në Shqipëri, si thua, arrita ato që doja. Mm -hmm. Dhe për arsye se siç e dim të gjithë në profesion në Shqipëri ku nuk mjafton leku. Ëh sa do, ka fama ime, ka qenë, fama në modestit, më thonë, kam qenë një orë në punën në profesionin tim, mm -hmm. ishte letemi on top, gjithmonë ishte minus pjesa ekonomisë. Edhe u tova vides, si dhe bashk, në fillim vitit, si që forën dhe bashkë në Itali, me idejnë për të parë për të bërë dishka më të mirë. Kisha mm -hmm. sënim të apja kurse kërëcimi, dhe pse jo ndosha të bëja pjesën në një klabi, ose pjesën në grupëve të animacioneve, të klabive latine, do të gjitha diçka të profesionën të tim Të fushës të ndë dhe ta... Në mos dhe ndo një kompani marketingu, uh -huh. pjesë që une kam pasion dhe zanat gjithkonë, më thonë, e kam pasë shu të pasion edhe më është si, si zanat këtë thënë të vjetrit. Uh -huh. Më heci, mirë, shino, e mirë, fillimisht, janë ajnë e shiova, dhe nga data 25, në më thonë fillimin e janë ajnë të gjestisa, pak shopping, uh, takova mish kushuri që kam të shumët në Itali. Uh -huh. Dhe rastësish marrë gazetën një ditë në dorë, gjej që njështë të një super klap dhe restorant në zonë, Në Milano kërkohet një personel, pa specifikim. Edhe në Milano, që është në një ndër qytetet mund të shvilluar. Pa specifikim. Dhe telefonoj, mm -hmm. bra mua betë, dodi përna vetë, uh, ishte intervjistë shumë me lezeshme në telefon, këshu si bashkë bisedim, do të të blete me një teknikë shumë shum të adhërushme a i zotëria. Dhe më tha, po unë së për të marrë veshtë, ati gjuën perfekte, dhe eksperiencen, për më duke pak e pa besushme, ta për do të ta shofim ku vish të vishë të kunë. Që ka në Shqipëri? Në Italië? Në falë, që ka i nga Shqipëria ka në Italië? Dhe i thash, pak ka shumë arsua ekonomike dhe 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 më rëzitja pak me disë njerëzve, kolegëve, si që din pak bot në artit, sepse unë jam një mix me disë artit dhe dhe mm -hmm. temi night live-it. Dhe konkurenta ka qenë gjithë kohën këshu, kesh dashja, e pa fund. Ka pas Pa fund, bryla. pa fundësisht. Fund, <laughs> dhe thash për pak ajer dhe për pak për ndruar ambient. Shkova, uh -huh. pak shu tije, po thash, tha oke okay, që ke vesh dhe bukur dhe blokën e prenotimeve. Salla është e jotja sot shushte? të të shofë që ditë bësh. <laughs> <laughs> të vetojmë 15 ditë e para, se roka të dashën e 15 ditë, unë isha me disë salës dhe organizimit banako dhe të njerëzve, një të lekëcemi një asistent menagerë, por që një asistent i pronarit, që si mund të atim, sepse nuk është se kishë një menagerë dhe unë dola i dyti. Mm -hmm. Ishte pronari, krye kamarje, shefi bartenderi dhe unë. Filua këtë punën, kjo ishte etapa e pare mm -hmm. e pjesës në Itali. Etapa e dyti ishte kërkimi për të hapë kurset e kërcimi, që ishte pjesa e ëndrës, A që një për... shumë të realizojë. Dhe paralelisht me këte punën, dhe gjatë muaj janar, shkova në klapet më të mira latine në, në zonë, dhe jo mm. vetëm, më të në Verona, Venecia, Vicenca, aty ku kisha mi që mund të akomodosht, atë të u thosht dhe të tjesht në protete, ka pa kosto normalisht. Që këshu të rokita në klapet më të mira, njoftë ofta të animator të ri, përveç atyre artistve që kanë pasftuar në Shqipërin dërvita, e prasire me vente, mm -hmm edhe friua të kryuat pak dhe një rjetë. Mëftuam fillën mishë për të bërë pjesë disa mbërëmjëve, me një pak modeste, dhe pas që kishtë e kërkesë, sepse ka një problem me tregun në Europë, me tregun latinë. Êshtë, këtë për kuriositetë, është problemi i, i latinëve, latinëve latin, latinë, të vërtetët, dhe aty që janë nga Afrika, instruktorve nga Afrika. Hmm. Kam problem sepse janë shumë, po ja, isa si feminist dhe më thonë e ka një, një mix të feminitetit dhe sensualitetit dhe profesionit, më thonë nuk e kanë në thjesht animacion. Dhe arrin një pikë që për klientët, që kam dujduar shumë, shumë shpesh, bëshen, bënë pak të bezdisu, janë pak... Më teferit jo se gjithduhet. Po, janë më ka djenë se gjithduhet, a, janë gjithkonë në gjuetik, në ngullin këtë etrat. Kur tove. Dhe ku ka Europian, Pa dash të jemë racist, më falë një gjithë më këtë di ku kamë rejemi. Kjo ka shënë situata, a kështë që... shë... Kur i Europian dhe ke një talent të kërcurit uh, si Latin, ke më shumë prioritet të kë njerëzit le themi të fitëshëm. Ato që nuk shkojnë... Nuk shkojnë për flirtim dhe për, për, për të ndezu shpirtin dhe pasionin në kërcim. Po shkojnë sepse duan kështë në kërcen. Qaj. Dhe pas që shumë shpet bënda një muaj gjysën pata një rjetë njerëz Gjeta Masalengo, baska, sepse u deshte një u dhe ishte një si cua sportive për të bërë pjesë, për të bërë një kurs kërcimi, Nuk mund t'i hapje do si që japëm neve këtu. Nuk Unë jam kërë... njështu të kërëcimi, ditë kërcimi dhe kush doha dhe këpa lesa ime. Takova presidentin shumë... e, e shoqatës, pra të që se din, Masalengo, Opera, Krema, Pavia, Lodi, janë ajka italisë, zonat zvicerianë, pjesë alë në bardisë aty ku plasin dhe Covid-i. Pikërisht. Po, do, do dalë një moment e ja, ashtu shpejta një kjo pjesë. Bra një intervjisë presidenti në presidentin e Masalengos, uh -huh. ato kishin uh, sportet ndryshme dhe zumba, më thënë, njepshin licenta instruktorve dhe punonin në brendin e tyre, më thënë, për pjesën më shumë e kanë merakon të sigurimi shëndetësor, për të këtë pjesë anë që se dikush vritë e gjatë palesën duhet kese të si bënë një, një pjesë e një organizate që të mbullojnë atë... Ishe pak nga të arruar, mos të i putim detajve. Ma të drejten, E ti e fitove dhe drejtën, ishe gati. drejtën e sajtë, drejtë, drejtë drejtë. bërë një intervjisë, anë për këtë pjesë, tjesht me video që i tërgova të precimit, pjesën që kam kaluan Shqipëri, uh -huh. jemi shumë okej, okay. do më ndimon dhe për pjesën dokumentave, do bësha shumë shpete me dokumenta italiane, gjitha dhe vëndin në përmjet kishës katolike, ku aty afrë që ishem kishës italiane, njëta një vënd ku mund të pagoja diçka që është për të marë shembul, se nuk kanë Shqipëri një salë gjigande, për 10 euro ora që ishte, edhe kjo ishte, më thonë nuk e di, 2018 për mua nisi këshu, pushime, punë, realizim më që ishte, I wow, wow direkte, ishte 10 euro ora, dhe unë isha salën time, për sa orë doja pa 10 euro, dhe më thonë, me shimëvën gjitha për vi. Ku me datë 19, rarë i parë në Kodonja. Shkurt, un, apo Mars? 19 shkurt, ju e kemi shkurë a ne kemi yeah. me 19 Mars. 19 shkurt e ne, ju e kemi filluar në Mars karantinë, nga bojmë. Kodonjën unë e kisha në një vi 15 km, ka qenë e një si pisë që e bojmë në njërë me vrapë, isha shumë afro kodonjës, sepse rezidentër janë në Lodi, është gjithu me Milano, uh -huh. dhe a ditë e shkojtë e klabi, ka qenë mërkur, gjys për gjysem, për gjysem, e gabon, joj, mërkur, gjusë për gjusë, ma gjusë për gjusë, me të qëreku, pam. S'kishtë e njërës? Në mos gabojoj, mërkur e premte, sepse punoja të mërkur, të premte të shtunë. Po data ka qenë 19, kjo është e sigurët, dhe ishte gjysë për gjysëm. Ishin nga to njëzit kare gjotë që hajtë puthen për qafojmi se i rrasë është korona, korona s'ka punë me ne, korona ka punën me kina. E, ka që kanë imunitet. E, këto yeah. këshu, do hmm. dhe atje, këshu ndodhë i rëndonë të pjëllim. Erë dhe prentja dhe eshtuna, dhe ishte poshë, zdo gjë. Që ishin vetëm të 20 raset e para, 20, 20... Sa kështë e njësur, vajtë e parë. Dhe Shumë shpet, në nga fundi shkurtit, diçka e tjilë, arritja i shifra 190-200 të efektuar në ditë dhe të vdekut ishë nga të zero pra të moment. Kur unë dhe të kjo numër që kaloj 200 dhe ishën të gjithë të fokusuar në zonë Lombardis, pati një këshu një paf, një shduket e njërëzim dhe të i përne, ishte, ishte wow. Unë bjudë shdoj gjë ja, në moment. Aty ku zakonisht glonin njerëzit? U shduk shdoj gjë në moment. Apo më asgjë. Shikoj vetëm të rinë që dinin dhe zhjesht me policin për të futë bërnda të ushtrin. E, nuk nuk të intereson Covid-i, -in, ne duam dalin, ne duham bëm. Kjo ishe momenti i parë presenatës. që po, kjo ishe moment i parë që filloj, si të në formë proteste në daj njerëzve, që po mbyllëshin lokalet, që po mbyllëshin uh, disa sektorët punës, dhe që ishte prezenta ushtris, karabinjerve dhe uh, ushtris uh, përnda, më falë, policisë uh, të rendit, nuk e di si ka ndarë ato. Pa. Po 3-4 lojë policisë gjenë në rrugë me bashkë me ushtrinë. Dhe u quak ishe një moment që senati, si kam djekë shumë lajmë, ne u mbyllëm. Ne praktikisht ishme datë 23 jemi mbyllur. U izolove dhe ishe vetëm me izolim? Isha vetëm me cunën të edhestim dhe në, a, ne tonëm një, një vilë gati vetëm që Afra kishme një supermarket uh -huh. dhe vilat e tjera që kështu ishte zonë e qetë për të jetuar dhe imaginonë në kohën e Covidit që u këthyt si, no. si një lagje fantazmash. Më thënë aty është një lagje shumë e pasur dhe jetojnë intelektual të dalë në pension, avokat, doktorat, gjithë këmë aty ashtu ishin. Më thënë njërë që kanë qenë karrierë maksimumin në, në Milano ba. dhe shpiti kanë marë si thuash në, në periferi. Te jetojnë këshu, të mamë që si që ka i doktora me emërë këshu. Ja, në gjëndjet mirë. E, ja, shumë, shumë. Ajo është një që një minë në mm -hmm. e qua ju në Lombardisë. Dhe probleme për senatin ju hodhen të gjithë shtetit. Dhe nga fillin e marsit, ku këfiloj edhe këtu ka ne uh, pjesa karantinë të asat e para, tu i kësha rritur shifrat e vdekoj 200-230 dita. Se një farë kohë e kam bajtur 180 dhe në 270 dhe dhe. Uh -huh. Pas taj pati një bum të madhe. Por një 10 ditë ishe si standart nëmri vdekjeve e rotu 200 dhe. Dhe duke të shu të anit si mua beti kaluar dhe ku përmën 200 dhe. Po, pra, të periud deke, dhe të këtë Aty ishte ajo periuda ku kishën fringa ajeri. Fikse, të do e të dojë të thujë, du të këtë qëre frikshme. Këshim frik nga ajeri, da thëmë këshu flasë me sinceritetin më të ma, pa do reza. Arriti një moment që këshim frik nga ajeri. Më thënë, imagino stresin e të majtë ushimeve, dhe të futurit në shpi me ushqime që me ndojë që kanë qenë kontakt, magazina, njërës, mm. më këtë produkt, se isha koma dhe problemi, se Qërë njështë të janë të të që ditë që ishë problemi, kjo dhe shumë, kërëm, jetë produkt që ka nga Kina. Për <gjubi> që Kina zeta, ne kemi koronën, e kemi virusin të tani. E po kjo është mos si marrin të, kjo është produkt nga Kina, shmanguni, ushqimeve kineze, këto, ku ndërkosh që aty për shpërcente zdo gjë. Do më ndosh që Lodi, që rria unë rezident, ishte 70.000 banorë, dhe kam vdekur diku tek 500 e kusur persona. Kështu që është një shifër e lartë të vdekurish në atë zonë. Në 7.000 banorë, në 7.000 banorë. U laguam nga tezja, nga miq, nga shok, se unë i rria me qune tezja, kishim një shpia afer me, me tezën, ajo banon të afer nërshë më thakë. Ftuam, në basë si kaloj kjo pjesa e rëndë, kur, më thënë, ishte muaj dytë, mm -hmm. dhe rastet po bininin dhe po, po ishme këtë dita gjashjet, shtadjet, e këshu me rrallë. Sa kohë ndenjë në karantini, bje 2 po, muaj, më shumë se 2 muaj. Në të thënë, 19 shkurë të filloj dhe unë aty është lirua me datë 3 maj. Kështu që e gëgja, ko e gjatë. Në jam bërë logaritë me thënë dejten. 19 shkurë, 3 maj. Masat përveç këti që ishi... ndrojë gjithë si mbyllur dhe vetëm përbërë në një pazarë. Ishte pa mundur, tje ku shkojnë që se nuk ishë një punë dhe një letë që po shkojnë në punë. Uh -huh. Më ndryshova dyqanë për të shkuar nga një supermarket e tjetër, sepse aty kishë ta gjëa që nuk i gjetë të kishë uh -huh. dhe thash për rezikoj. E gjitha vetëm bas 500 uh, metrë duke i lutës i krishti policëve, mos më vejnë i 500 euro gjobë. Ka që në trepë të shumë? Jam shqiptarë, sa që kam gjellur tu dhe... Sa s'ka problem, një dokument, po. Sa ku jeton i tashmë në San Bernardo, zona ku jetë kurria. Sa ti jeton San Bernardo dhe ka ardhë gati një kilometre e pak, dhe i tu për qarë syve. Sa shumë për të gjerë diçka. Se sa nuk e dipju, nuk e këte, nuk e këte, nuk e këte, nuk e këte, nuk e pa të që dojën të e gjepë, po ti e ke denë, je në luftë, në djali dashë, më tha. Realisht ashtu është trajtuar dhe... Dhe i thash, oke, okay, në dje që unë nuk e di, po që a nuk diti, ta ti e fliske perfekt italishten. Uh -huh. Dhe ma e për njëjtë e më tha dhe ndzori blokun për gjopë. Tha, që për po bënë? Tha, ke një gjopë e sinero minimalishta. 150 që do të do ishë larguar për arsujet e kafshës, që për, në, për shëtit kafshën dhe, uh -huh. ke, në më thënë qenin kafshës shtëpijake, Po ti e me bicikleta dhe po bënd gjyra për shku për të bërë, kjo është minimumi 500 euro, fillon nga 500 euro në 5.000, varë nga sa largohesh. Sinë që i inejo, 5 inejo, 5 Sinqeri, dola dhejt e kë pikat bëjmë dhe pak galat, të lutem, kam familje pa buk në Shqipëri, unë si kam ardhur tu, mëndi, kam gendur rrugëve, me zima më një shoku im, edhe se më dhimë që në të pesim njërë <laughs> me thonë <laughs> drejtën, për të shku për të drejtë në dy qokolata më shumë, a kupton <laughs> që nuk i gjeja këtu, në, në dy element Prejë. shumë për shtyrë konë. Edhe më thënë ok, i shko, se jetë mirë, po të ke për që për arsysh është logaritu që 700 metrës mësataja të zhdo supermarketit largë në qytetë. Kështu një, që një nuk të, të lejohet shkiller. nga banimi më shumë të 700 metrat të largohet, shta. Okay. Kjo ishte mund... Dhe sa në shumë të vështira dhe dhe kur, masat, hap, zbatimi masave. Dhe kur u hap që u lirua pak pjesa brënda uh, qytetit e revizorit në këmpë, uh -huh njerës të këshën frikë të vinin, sepse shpia jo në dhe parë se të filot Covid ishë si shpia festave. O ka arë dhe voga nga Tirana dhe shqoqëria që unë të kanë si afekcion dhe e mjerës kur vinin në Shqipërinë, në pushime në italian të gjithë. Unë në kam fedisu gjithë mund, si e klabi im, dhe, dhe ati më thëjnë, o voga qao, voga la roza negrës. Arriba të la roza negrë, më thëjnë gjithë konë. Sepse kush ka arë në shqoqëria, kush rrë dhe të mi, dhe dhe dhe. kanë kaluar dhe i njëfni në më shumë njërë dhe u bostë i shpi festash. Dhe ma gjino, kur u lirua pak, i shkuani me hajdeni se pisa me madhe tonë me familje ose me të fejuar të martuar. Hajde të takojme nga shpia për ndonjë birë, bëjmë pak kuma që kene mm -hmm. botë të tre mui. Jo, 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 hajde hecin po deshe në rrugë. E dhe në rrugë, jo, me taku me bryllë ose me këshu, fare. Ska fare, kontakt. Më thonë shoku me shoku në shok të femjeris, ku hapë që mbaroj karantina, shok nga 30 vjetë kishin frikë të takojnë njëri tjetërin. Dhe ditën e parë, ditën e parë që kam dalur, pata një sken të të qudishme dhe e diku, mm -hmm. ka do një një zonjë për ishe ere, mosha ime, me një fmi ëngjëll, por më fmi bukur nuk di qatë ten. Dhe ne ishim para shpis me një parka të jafer, dhe unë që i temi, qao bello, ajo po ka roti me ka këtu anë është nesë. Dhe më thotë, më gomar, gomarë, qao bello fmi së tim, thujem dhe maskën në fëtyrë sepse maskën e kisha ullur tu poshtë pos, mjekrat. Uh -huh. Dhe ka shtu ka sa e trej me këmin, thua duke qajtë. Uh. Qa I thash, skuza me senjora, më falë, thonjë, thash. A u largoha, që të thoja? Qa reagimit? Në moment, në basë sajtë, një tjetër, rrasë në ka qenë këshu bam bam. Ragaci, ragaci, një zonjë tjetër, me një plak të shumë të mëshua. ishte emocion të shikoje plakë, sepse e vetëja që shifëshë vetëm afishet e e, e plejshë, sepse kërës të shëvërtet që ka, ka marrë vetëm të mëshuarit me një shkop nga të katër që është shku dhe tha të lutëm tha, lërgoni ta për më rakë se nënash 95 vjece Kishte frikë frik Kishte frikë që kishte njëre zafër dhe kur dinja me bicikletë në fyrimin e pandemisë dhe ndër njëre që është shkuat dhe supermarketi mm -hmm. se makinët është që pa mund të lëvithe si këtu Po Sinë qërishtë të shikoni njëzën nga lakë që për i vje kashi, për i vje për, për, për batë dhe ndronin rrugën ishte shumë të qudishme dhe e dhimshme. Mm -hmm. Që pa dasho që në supermarket ishte 5 veta maksimumi pjesa e të njerëzve, dhe ishte largë, sa ti afrohesh e largohesh në shushe, si pa dashë, se ndosha një shqiptarit një pak më, më popu me dashuri. Ne morëve pak më me sportivitet, po e them mund, ndoshta nga që edhe bilanci ishte ndryshe, ju në Itali ishte ndryshe. bilanci shum lufte, neve ndryshe. asaj referoheshim edhe të mm, nga ka ishtë largë. Uh, këtu njerëzit edhe nuk e vini në njëherë maskë, pavarësirë se orare u vunë dhe besoj se ajo në ashpëtoj në një farë mënyre masat a që u morën. Ajo masat, orak. po të shumë të rënda pa atoj kanë shpëtuar në verte. Po, nuk e kemi përjetuar kështu, që të na flasë dikushet dhe të, të largohet. Po, që të them, të them që komshiva antje... të afer i kanë shqia dhe i kanë marë plakun, plakës nga shpia, hmm. i kanë marë plakun me datë të 2-3 mars, ja kanë thjelur, si vetëm qypin me hi në fund të prillit, dhe kjo është minimum një rast që njohë nga afer. Më thonë, ti nuk shqivje më personin e familjes, në men që dhjit e pozitive, e men në spital, që kurohen bas disa javësh, Stilin dhe kaluaj në karantinë ekstreme, gjithë si familje. Dhe në qo se nuk shkurojë të vind të vetëm krementimi që uaj në si qëhet në Shqipë, të vitë të pjesë ajë qypin me jenë dhe pjesë e tjetër e dhim shqinjëve dhe, dhe në bashkë në fatuan 3200 euro për shërbimin, për shërbimin e spitalit, ushtarit, ushtëris të to që kanë, kanë bërë. Kjo është, dhe më thone, e trishtushme dhe Vërda. kur... Gjithëse si unë shtëpova, kjo është një element dhe rëndësishëm të shumë shtëpova të ndjekujt it portalet italiane, shqiptarë, shdo gjë, në njësa stërvitje dhe kërcimin. Pra dhe të lesionë online, uh, pata dhe një boom madhe ishën, ishte kënajësie madhe se ishën gati 550 veta live si kur më parë që lesionin, ishë, ishë në dishën leksionin, ishte emocionu emocionuese... se... Në fakte, shumë instruktor në përgjithësi dhe palestre dhe kërcimi... Në Shqipëri zero, skandal, në gjithë globi, Shqipëri shumë pak. Kishtë, kishtë edhe këtu, ok, mund me numra, po... I kam gjithë mishë, po shumë shumë pak në, në përbot maestro të kërëcimit global që e ka në workshopin 5.000 euro minimalisht e sipër, një orë workshop uh. ka dhëmësime pa fund, pa limit. Unë prisja këtu që ikonat të dansit shqiptarë, jo vetëm uh, to që jemi social, ne pjes jemi pjesë tjetër, jemi profesionistë, ne jemi pasion, dashuri, profesion, me farmë njërë, po miksuar dhe janë miksuar rrugës. Bashk. Kurse ato që janë ikonat, qoftë palatit të operat të baletit, apo televizioneve kërësore në Shqipëri që kanë trupa baleti, ndë mm. ishte qenë një kënajësie bugu që fmi që e shofin teta ose gjagjin pa dashëmër më ndemra në televizion me dashurisë, e adhurojnë kërëcimin, ti shifin shdo ditë nga laptopi shpisa ose nga këshu. Por shumë pak, se shqiptare ka pakegon egon e lartë dhe zot ashe si vetën dhirë, se më ndojnë që se unë e mbaj këtë gjaketën këtu dani, jam kam vlerat në nga qa po flasë me ty aktualisht gjë që kush më ka përqyër tu në vëndin tonë. Jo, gjë e bukur nuk është fare. Dhe e bukra ishe se unë kusë të pova, me uh -huh. pak dy, dy fjallë, se parë to, mua energji në dryshe totalisht. Dhe kam qenë nga të parë që kam e një video motivuese të njashme, me atë të rëmanë me që tha edhe goditi me atë video në pak, po pa e mba më një mëndë që tha zgjoni, punoni forë, se dhe uh -huh. për ju dhe vështirë, po nuk është fundi botës e tjere tjere. Stelgri, po ju ashtë e zgjerua sa që bërë i mama, që ishte e njëti dhe i video stime. Dhe kur kam thënë që do kemi festa shumë shpet në korit, po shën ti ke shmen. Një zhjo dute si kur kam shikuar shë fundi botës. Dhe unë të martën e kaluar, bërëm bremen e parë. Ishte më bremja në bashkëpunim e ca mish tjerë, ishte më bremja takojnë për një kërëcim. E keni rinisë mërpunë, ndo Njerëzit vinin dhe tonin vini o a takojnë, apo mos takojnë. Kjo gjë e parë që kemi të gjithë të tani, do ta japë dorën. A kemë arritur të takojmë apo jo? Po A kemë arritur apo jo? Doja do të pyesja taksë. Në kërcime, në kërcimin për... të martën ka e kaluar sot kemi premimin e dytë. Tani nuk e djalë lejohet me ligja apo jo? Unë jam publikisht për ideja është që tavolinat janë në distancë. Kjo është e rëndësishme. Është një shesh aty në mes tokali që kushdo me partnerin e vet kërcimit merr 100%. Çdo dhe normalisht. Në unë të kërcej në rrugë, çfarë do vë? Thotë policia nuk lejohet sepse sepse janë të takuar se po ecni për krahas ose për qafe. Masivitet nuk kam brëmë jonë është brënda kuadrit misor për ato që dashurojnë muzikën në kërcimet latine. Ndërko, dhe të e, resorti që pëpunojnë si menager, pishina, pa u hapur mirë kanë filluar të vidë njerëz, dhe më thënë, Njerës janë rikëthyrë pak në kanë dëshirë të jetojnë. Kanë dëshirë të jetojnë. I ato vënde që kanë, më kanë thënë, që parë së unë bërë e karantinët dhe të rrushme, që kanë fillu të kejtë njerë, ato 5-6 lokalet, 1 dhe trendin në, në Tiranë, që shkojnë gjithë aty, me vrap, o, oh, u hapë dhe, dhe wow, të bëjmë selëcën dhe të bëjmë check-inin. Ishtë të, të 4-5 vëndet e, që kam pas një ditë e parë, dhe një shohë që që dhe lokalet në gjuhën teknike, ne i temi lokalet dorës dytë ose dorës parë, e kemi shkësit shprejë e menagerët. E a i është, është dora dytë, nuk është ke, ke top temi <laughs> dhe temi. Kam filluar të, të kenë... Të kenë qik lëvizje. Po, të venjë se, muzikë seleksionua fakt... nga DJ, etjer, et etjer. I trëmbi të gjithë, virusin, ty duhet ke të këtë rëmbër shumë një herë dhe të ka prishur shumë punë që nuk një një realizove po, andrën të ndë. Kurset nuk, nuk bëndë do të më. Kërishne. Po me ndonë se do të bëhen në vijim, si e shetë i situatën? Unë uh, un isha i mërzitur, lërkoj se isha i mërzitur të thash pak në situatën e bashkëpuntorve dhe gjithë gjatë e tjera. Po, unë që se energjin të që i dhash në Itali, ose që kam pasë dhëmë për pare, se të me bitë pak morali dhe oh. dashuria e madhe për, për punën i apë në këtu bëjmë prapë edhe më shumë sa ajtë sa qisha në pjesën e profesionit, kurseve kërcimit, të menajgjimin do një klabi, restoranti, resorti ku jam tani, nuk e kam problem. Si e qisha, ashtë i më nga situata në Shqipërinë, nga njezi që mbretësonin, sa që doja tikja. Tani me thënë drejten, pa fillu karantina, pa mbarua karantinimin e detyrushëm, unë fillova punë, më ranë në telefona dhe gjitha, që për eventin, që dhe për përpishinit e kës që këshu do, do e kem... Për rikëtimin, duha të të përë, se normalisht të, të afërmi të tu i ka mërë mali e shë dhegoni shumë, do të kënë shumë të shqetsuar për po, të gjitha. Unë zhjoha një qëka, po të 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 Kur erdha unë e datë 7 maj, kështë mbyllur, ishtë mbyllur pjesa karantinimit të detyrushëm në hotel e tjerë e tjerë. Pa. Dhe zhidhje thjeshtë deklaroj ku do rrje me ka do rrje. Dhe unë deklaroj që do jetë vetëm, adresën e shpisë në farkë, mm -hmm. dhe që më katën dhe ditë do jema atje. Se nuk e dhjanë që se do funksionohet e që do rrje dhe kontrol policia, apo jo. Mm -hmm. Dhe tha, si vetëm, po më thash vetëm, kam asë njëri rotu sepse mama ime ka një supermarket, baba i ka punën e ti, dhe në imagino që ka ose si kur mama e lakë qofti ishe infektuar, si prindë edhe si nënë që të dhimë në shpirë. Po, në që është plan i parë, po, po edhe të shkakton të imagino që është kontakt me njërës gjithë konë, thash, Do. ato luftuan, kanë luftuar të thurë marketit tyre, sepse njërësit vinin qanin, qanin derën, të të mamin ato fillimet e veta. Dhe. Sepse uh, kufizimi orarit, nga që nuk e shënë, po gjithës i të kanë treguar, i trëmbi njërëzit dhe gjithë furnizorën në shtëpin. Unë jam atë dhe tarë, po unë dal prapë kështë shqiptarë. Kufizimi orarit nuk të të thotë që ti të flesh gjumë dhe i nërën një më djet, të zgjohesh pish kafe dhe në dy pa që shkosh me vrafë dhe dhe djë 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 të do mbjudit dyqani. Të shpërdzosh gjitha pësiren. <laughs> kufizimi orarit dhe thotë, dinë më gjesë o vlamë, baroj punët, shko ble bukën të furi bukës, mbaj që rekoj e rralë, dhe nga dy orë gjithë rralë, Për, për një dishka, për një paket cigare. Pa. Që të bërë, se ishte distanta nga një metër e gjysëm. Lartë, më një tjetër, nuk lenë mu afru, sepse k'ishte inspektor të shëndecis në zdo biznes i ishte i hapur. Dhe në fabrika, në që se ti shkoj, pa të për putës, ose për këshu, kishe inspektorët brënda që rrinin... Që të ruanin së monsodon, më sëpërra është. Të ruanin të që më sëfodje ti me tjetër, më sëfodje me kolegu në punës. Të lutëm, komunikoni në distancë, lërgoni. Samir... Ishte këshu e pa mundu. Për shqiptarët e leshen në mëndë Dhe ka pas abuzimet e mami, nga tari me leket, thosht e shkreta, se më vinin gjithë nga ora një dëmë djetë, dhe e në një që, që ishte fundi, fundi që në bjullë të së Edhe janë konfuzuar akoma dhe më shumë gjërat. Gjithë e si, për pjesën e eventeve që më në kam më shumë pasion, më shumë këshu, më pritën me me shumë këshu zedhe dhe kënajsi mm -hmm. mishë të vjetët, jo vetëm kërcimi, po dhe këtë jetët në, në për lokale. Dhe ku tha në voga, kur ti thoje në videot e tuja live në Instagram që nga Laroza Nega që do ketë prap një sezon veror, do jetojmë serisht, do kërëtëm prap, a ti se në dute në këtu. Sëpse unë e kalua pjesën e angstit e të pasu të flika nga ajri, po, e, er, <coughs> e duke rënë dhe bumi i pandemisë në Italië, filloj drejt zbritjes, edhe për si përfitove besim dhe, që... Për po sa përfilon po zbritja, normalisht që së është fundi bodës, e logikisht nuk ishte fundi bodës, për po frika se sa do zjaste, me muaj, ja, apo do, do zjaste një vit, apo varet. E duhet, a ke shpatur edhe frika në infektimit? Të... Absolutisht, po që mund të të merje dhe ti infektimin Absolutish, e po, virusit. Absolutisht, po, unë kam ne, unë me qënë të tesës në shpi, unë me majën si mi prek kaq me dorë. Edhe në shpi brënda, rinit largë, njëre tjetë që? Edhe në shpi brënda. Wow. Ishte këshu, si dhe mos, a isi pak më në angësë dhe më, më, më frikë se mua, unë pak tip më energjik, më alegro, po edhe në shpi... Edhe ti ke, ke gjithur pak shërim edhe të kërcimin, do është, edhe e ke harruar... Kërcim, së të vitja, kërcim, së vitja, uh -huh. kërcim, së vitja, kërcim, së vitja, kërcim, së vitja, kërcim, së bas palati që nuk duke shë mirë për nga policia dhe bëja dhe sprint e vrapa të poshtë. Se nuk lejoj të dhe... dilja asë në obor? E... Jo, të dilja në lagje për vrap për këshu jo, ja. nuk të nuk të okay. lenin, kurse ajo që ishe si oborin mes palateve, uh -huh. në thonë të bëje rrugën, më këtë disi të them, të bje këtu rotu nga jeni ju lak, për tardë, jo, nuk të nuk, nuk të nuk leni. uh -huh. të lenin, do dilje për arsye gjithkonë. Pak në se më në thonë njerës të isha unë rom, në Romë ose këshu, në Lombardie, ishte ekstremi e, mund, me para u mbyllë dhe fundit po hapet. Uh, Herë, po tani flasim për i këthimin. kemi verën për para. Uh, Ti thua që kanë njësur gjërat, kanë njësur levizja, njerëzit kanë interes për të mësuar, për të kërcyrë, për të dëfryrë, kanë gjithër kështu prapsirë. Pisa në mështimit akonë nuk e ditë, se si që thash unë dhe Lero Zanenga dhe kurse dhe to isha shkëputur, kur me do fështë dhe i në Itali, uh -huh. dhe ishë një shkëputje graduale, jo për njërë, në bëllamin një mbrëmje bum për bitin e ri, dhe aty isha tak. Uh, um, po e presin me pa durin, se si shtash në pakën në përpara, uh, i kanë kështu të një. Ato që ishim mësuar tek unë dhe shosheria dhe klientët, janë bërë kështu si dritë të drit syve, që hëvog, hë, huh, kemi gjë? Kemi në një gjë të shpëtojmë, <laughs> se së përpresim do të. ne jena e bëmë të martën e kaluar, kemi prapë thëtë bërëme në kretimit, uh -huh. uh, dhe jena prapë martën e kaluar, no? të i kështu, të shërgut duhet, -huh. po më zemër po këtu jemi prapë, Ok, ke jemi e shqyqyrë, në regullë. sepse përse si është ndryshet të shkosh dhe dhe... në një lëndjë, të di muzikë selektuar, pa vërstit nga të gjithë një orë shqiptarë, shumë të mjarë, po jo të mjerë. Po e ke a jote dhe... Sikur, viteve të fundit kam vënë reon që ka një interes shumë të madhë dhe muzikës latine. Keni kryuar edhe si komunitetet të që... Shumë, kemi pas, unë kam thënë dhe një video që e si gotë gja shumë në Instagram. Ka qenë një gotë se Bisha dhe Fisnik Muqa, uh -huh. një qiftë, që ne u thurëm këshu pa dashën si trekëndës. Ato sot kanë të në jetën e tyre, unë kam jetur veç, uh, dikush nuk vazhdojnë më, dikush jetonë itali. Po unë isha menagjeri lokalit, ato ishë një instruktorët. Diku në 2006-2007. Ah, do gjatë për para? Shumë për para. Kam 14 vite që jam uh -huh. prezentuar dhe mërë me këtë punë. Dhe unë, darë ka futja bërë dhe bartenderin, e kam pasion pjesën e kokteleve të gjë dhe gjithë kohë nuk kërtheja, dhe gocat klientë të shosheria, sepse unë si dhe njërës në lokal, uh, ato kishin kursantët e vetë, i qojen mishte mi të kursi atyre, që hadin dhe në bazë e mështon një kurs, sepse i bënim gjitha brenda një, një klab, ishe real social club, dhe më thonë, ishe tamam një klab social. social pa. Dhe pa për i 2-3 muash, unë dalë nuk e arroj me iren, një shosjen tonë e për shëndes, Uh, dhe të më përqenë e figura që bënd ti për herë me, me Nikon që ka lënë duar të shumë. O, u e zemë në tha, jo, vështirë, nuk e bënd dhe ti. Unë thash, kam tre muj që i shofi unë ka artu ma e tunë. <laughs> se përte, kam pas pak pasion në uh -huh, kërtimi uh -huh. që i vogëri, mi toja me këtë me rinë festet, jam marrë, me kërografi të shkollë, të gjëra. Ke okay, ishen gjithmonë kështu aktiv. gjithmonë aktiv që i vogëri. To balot e maturë, se to i bëja unë gjithë konë, në blidhja gjithë shkollat të kolegjet e tiranës, se kam qenë kolegjë privat, uh -huh. në blidhja gjithë kolegjet e bëja balot, shë i shekë Perfect. Dhe bërë ka qenë figura ime para ka qenë setenda komplikata, pra to që din qa është, Aha. është një figurë e komplikua si shtuat që nga fjale që nga e komplikata. Emrë, për... Dhe nga aty njësa të kërëtseja. Po mirë, të të pyes, ku të ka nisur kjo dëshirë pikrisht për latine? Kjo u thtuar në një vënd që kërëtse uh, jo, muzikë jo, latine, apo të të qenë muzika? aty të kjo klabi nga Fisniku me Ellen. A, dhe aty, aty njështë e gjithë qka Ato sh... ishin, atë nuk e di, mështë më për tërës, po të rëgëjtë sekretat vjetrat. Në atë kodë ato që kishin njësur. Uh -huh. Dhe kishin nga latë në njëri e i shqipja duke u zime një tjetërin, sepse vëndë në laptopin, parë se të, të fillot të ora në të zinë në një fegur nga interneti. Qa të zhjapin student dhe sot, sepse ka qenë me, me vërtet, a bëtësoj a social dancing. Shiko, mua më të më duhet një jetë të bëjmë një balerin, uh, si dy kush i famshëm që kërcen televizionën ose operës, po ama dhe atyre duhet një, një vitë, dy vjeqari mirë, që të mësojnë ato që unë dhja dhe kolete mi din në, në social dancing, sepse ka salsa, bachata, kizomba, rumba, uh -huh. wawanko, uh, son kuban, nuk e di. Ka janë. Janë jan, jan shumë rrëma <laughs> të, të mbash, merenge, oh. qaqa. Uh -huh. Përse për që ato kërqenë qaqën standart, qaqa jonë social dancing ka një tjetër stil. Kupton që edhe kjo e ka një një farë pune për, për pun, të arritë e jabës. Shumë punë, shumë për pjeke, po gjyra që ju i shionin maksimum dhe që bitë gjithë argëtoni edhe të tjerë. Ajo, shë vërtet. Me ty, karantina vërtet ka që në vëndin jotë duhurin, më të vështiri, km. një shkreti ti. <laughs> Barojt e huani ati e fillojt <laughs> e kunë, 500 km lagë <laughs> me shtëpinë. Fikë, sa shtu. Me gjitha duhet këtë që në interesantë, se edhe këj kërcyrë, po bartender të vika duar shtë bëshdo një pje, kështu që ka kaluar mirë shqip u këshirë nga lërgë në distancë. Për tumë shqip u këshirë që më barë karantina për pi më. Sepse në gronë ishte i pia i më vazditës. Ishte kështu, racion. Ishte kështu, o për bo për më baron aperodia, për për më baron kjo. Si do shty e kohën, që do duje? Ishtë gjithë kohën e maja, do shkoj shty. Unë nuk shkoj, unë rrit papi, thote nuk shkoj, aji nuk ditë e së market, marketek, kështë e fobi. Kështë e frikë. Kështë ka dalë muaj në tretë, dhe për tre muaj kam bërë unë pazarët e shpjesë. Mm, Ti ke qënë me i gudzim shme. A i nuk dit, a i edhe kër i thash unë, në basi u qecua pak gjëndi, a në shkëm nga tegja, po të marrë madhe me i patash. Dhe tha, po deshe i vëtisa, po mu më të më cilë koronë në shpi. Këshume, me sportivit të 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 jo. të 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 Shumë, nuk e di. Vetë një që që më vjenë shumë kej, që është që nuk e ke realizuar e të dëshirën të nëtë në madhe, por kuse, jam e sigur që nuk i di e të artë, si me punë mund të do, realizosh. Do t'i rehapë tu, se përse si do, si do t'jetë, sa do që ishte një ndër mes Milano, s'keshe kurset e tu e të kërcimit, po dhe i dikua e ndër më më realizua, vëndin e gjeta logën, nëzora dhe logën, nëzora dhe statusin në Facebook dhe gjeta në Instagram, më ngote të afrota data 3 prilë dhe njerës e kështë i Kishëm një gjetë... Kekë njërë e ma një rjetë të ndinë, e kam atë një rjetë, e kam një e kam një rjetë, e kam një rjetë, e kam një rjetë, po ja këtu me pishinën këtë verë do kemi evente, në jugë kam gjatë pronotinë për evente, në durës kam event të entën. që këshu jam... Jam gja full, nuk e di të diku doftej gjumë kërse zovë më Unë dërëj për të mbarë. Shpresen për të mbarë. Falim dhe, falim dhe, e si ishim të. Falim që nga të historinë të nda. Rapsht, Do të anvillim këtu të dashërmi, shumë falim dirit që ishit më nashë, e me sërish në esër në 8.25 minuta në reze djeli.